Ideja lindi 6 dekada më parë. Ishte presidenti John F. Kennedy që parashtroi programin dhe perspektivën e të rinjve amerikanë jo vetëm për të shërbyer krah për krah me qytetarët e vendeve të tjera, por edhe për të mësuar prej tyre. Veçanta është se për antarët e korpusit paqes nuk ka pag, ata do të shkojnë jashtë vendit dhe do të jetojnë në të njëjtin standard si njerëzit e vendeve të tjera. Do të kalojnë aty 2 deri në 3 vjet duke i kushtuar një pjesë të jetës së tyre paqes dhe forcimit të lidhjeve mes njerëzve në të gjithë globin. All over the globe. Për disa kjo ishte një ide guximshme në atë kohë. Por pas 60 viteve, qëllimi është realizuar, thot Ellen Price, drejtori i muzeut dhe bibliotekës presidenciale John F. Kennedy. It's been a fantastic idea. Ka qenë një ide fantastike, fal punës së palodhur të vullnetarëve dhe punës së madhe të vendeve pritëse. Mendoj se qëllimi si një strategji afatgjatë për të promovuar paqen dhe miqësinë ka qenë kryesisht i suksesshëm. Në 60 vitet e fundit, rreth 241.000 vullnetar të korpusit paqes kanë shërbyer në më shumë se 140 vende në mbar botën, thot drejtoresha e përkohshme e korpusit paqes Carol Spann, e cila vënë në duke gjithashtu larmin e moshave të pjesëmarrësve në program. Mosha e vullnetarëve të korpusit paqes varion nga 20 deri në 85 vjeç. Pjesa më e madhe e tyre janë në të 20-at, por kur shërbeja si drejtore e programit në Malawi, kishim një nga vullnetarët më të vjetra në atë kohë. Ajo ishte 82 vjeç dhe plot energji. Zonja Spann ishte 26 vjeç kur vendosi të shërbente në korpusin e paqes në Rumani. Ishte 3 vjet pas rënjes komunizmit. Disa njerëz ishin mosbesues, thot ajo, por ishte një përvojë që i ndryshoi jetën. What happens with many volunteers is you go into Peace Corps with a certain world. Shumë vullnetar kur hyn në korpusin e paqes kanë një pikpamje të caktuar për botën apo një lloj besimi se pse gjërat janë ashtu siç janë. Por ndërsa punon dhe jeton me njerëz që janë ndryshe nga ty, fillon të bësh pyetje dhe mëson për atë që ka ndodhur aty, përse gjërat funksionojnë ndryshe dhe përse njerëzit kanë vlera të ndryshme si rrjedhoi asaj që kanë përjetuar. Duane Matthews ka shërbyer me korpusin e paqes në Malawi nga vitet 2013 në 2015. Ai është nga Little Rock i Arkansas dhe nuk ishte udhëtuar kur më parë jashtë vendit. Kur mbrita në Malawi, ishte një tronditje e madhe kulturore. Java e parë ishte e tmerrshme, por kur më duhet të largohesha nga korpusi i paqes, u përlota. Ishte zgjedhja më e mirë që kisha bërë në jetën time deri në atë moment. It was the best choice I made in my young adult life up to that point. Ndërsa ishte atje, ai shërbeu si këshilltar i shëndetësisë në komunitet dhe punoi në shumë projekte. Një nga më të rëndësishmit për të ishte sigurimi një grant i gati $7,000 për të ndihmuar në ndërtimin e një qendre rinore, projekt për cilën kontriboi gjithashtu edhe vetë komuniteti, thot ai. Komuniteti dhuroi 30% të shumës që na duaj, dhuroi tokën, një pjesë të krahut punës dhe disa materiale të ndërtimi. Në fakt na mbetën fonde për shkak të kontributit të komunitetit. E dinim që ky projekt do të ishte i qëndrueshëm sepse ishte komuniteti që e donte atë. Chris Destish shërbeu në Guatemala nga viti 2018 në 2020. Ai tani është një rekrutues për korpusin e paqes. Jetova në një komunitet të vogël Mayan. Ka rreth 2000 njerëz në atë komunitet dhe unë jetova me një familje indigjene Mayane prej tre brezash, e cila ishte vërtet e mrekullueshme, shumë kaotike por shumë e dashur. Chaotic but very loving. Ndërsa ishte atje, ai bashkëpunoi me Ministrinë e Bujqësisë së Guatemalës për një program të zgjerimit rural. Punova me ta për të dhënë trajnime për të rritur kapacitetin e fermerve rural të komunitetit Mayan. Qëllimi ishte të shtonim kapacitetin e tyre për të rritur bim ushqimore dhe në atë mënyrë të ulim pasigurinë e ushqimit, keq ushqyerjen dhe urinë. Vullnetarët thonë se morën mësime dhe aftësi që nuk do të kishin mundur të mësonin, po të mos kishin shërbyer në korpusin e paqes.